Siguria kibernetike në Shqipëri ka avancuar gjatë vitit 2024. Kjo vlerësohet nga indeksi global i sigurisë kibernetike, ku rezulton se vendi ynë është ngjitur me 23 pozicione në renditjen botërore. Sipas raportit më të fundit të publikuar nga Unioni Ndërkombëtar i Telekomunikacioneve aktualisht në nivel evropian, Shqipëria ka përmirësuar pozicionin e saj nga vendi i 40 në vendin e 30 dhe pozicionohet në vend të 57 në botë. Performanca e Shqipërisë është përmirësuar duke u vlerësuar me 86.51 pikë, bazuar në 5 indikacione kryesore ku është bazuar ky raport: masat ligjore, masat teknike, masat organizative, zhvillimi i kapaciteteve dhe bashkëpunimi ndërkombëtar. Ky përparim e ka pozicionuar Shqipërinë në grupin tier 2, ku përfshihen shtetet që po avancojnë me shpejtësi në fushën e sigurisë digjitale. Avancimi përfaqëson vendet që kanë marrë një rezultat të përgjithshëm prej të paktën 85 nga 100 pikë, duke demonstruar një angazhim të fortë kundrejt sigurisë kibernetike. Rol në këtë përmirësim ka luajtur Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike, i cili ka koordinuar zbatimin e politikave dhe masave të rëndësishme për të forcuar mbrojtjen nga kërcënimet kibernetike.